20 vjeçarja, e cila ka parë nga afër rastin anomalik ku një 68 vjeçar ngacmoi seksualisht një të mitur në fshatin Sheqeras, ka dëshmuar detaje të reja nga ngjarja. Ajo tregon se i nitë të dy edhe të moshuarin Pëllum Lamçen edhe të miturun, për shkak se ishin banorë të të njëjtit fshat. E reja dëshmon se 68 vjeçari ka tërhequr të miturën pranë një prej këndeve të lojrave dhe është të dashur ndërhyrja e saj që ai të largohej nga nën vjeçaria. Ja dëshmia e saj ishte mesditë rreth orës 13:30, pas nga larg një situatë të sikletshme, Pëllum Lamçe kishte shkuar në këndin e lojrave në shkollën e fshatit dhe kishte tërhequr me vete edhe vajzën e mitur. Të dy i njohë se janë banorë të fshatit, shkoi menjëherë aty për të parë çfarë po ndodhte, sepse nga larg nuk isha shumë e sigurt. Ku shkoi aty pas të merr me sy të moshuarin e pas gjysmë të zhveshur, edhe vajzën gjithashtu. Ishte gati për të kryer marrëdhënie seksuale, po atë ishte vajzën e mitur drejt vetes. Unë nuk e lash, e mora vajzën direkt. Shqyr nuk ndodhi asgjë. Vajza është shumë mirë, përveç se ka psuar traumë nga ngjarja, tregon ajo, e cila mund quhet me plot gojë një heroinë.